Hapur me karton kërkesën, kush është pro kundër abstenim? (29 pro, 75 kundër, abstenim nuk ka. Kërkesa nuk miratohet. Vijojmë me rendin e ditës. Para se të vijojmë me rendin e ditës, zoti urdhro? Sekretaria. Zoti Sali Berisha ka kërkuar fjalën në procedurë. Zoti Berisha. Apo me teknologjinë kineze. Keni paraqitur sot në këtë parlament raportin mbi integrimin në Bashkimin Evropian, i cili nga alfa tek omega, nga fjala e parë tek fjala e fundit, është mashtrim dhe vetëm mashtrim. Ky është një akt jashtëzakonisht i rëndë. Në një moment shumë të rëndësishëm për shqiptarët, për Shqipërinë. Ju paraqisni një raport para parlamentit që nuk guxoni ta lexoni dhe vendosni në mënyrë antikushtetuese që raporti të mos lexohet, që qytetarët të mos dinë, të mos njihen me mashtrimet tuaja. Nuk ka akt më jo serioz. Nuk ka akt, prandaj kërkoj të tërhiqet me një raporti. Raporti është fund e krye. Mashtrime dhe burokraci, keni renditur vendime, qeverie, tjere me radhë. Kurse për sa u përket performancës, të gjitha janë trillime. Të gjitha nxin nga një figurë, nga Edi Rama dhe Lubia. Çoje ku të duhesh ti atë? Që të kapë edhe ty për si sklav. Pa jo mbetet krye hajdute e shqiptarëve pas Edi Ramës. Dhe tani raporti nuk miratohet. Raporti duhet lexohet këtu dhe mbi bazën e raportit të lexuar të Këshillit të Ministrave të bëhen diskutimet dhe pastaj të votohet rezoluta. Ju krijoni agjendën sipas qefit tuaj, por nuk është kështu. Si ka mundësi të diskutojmë për një raport që nuk e din qytetarë se çfarë është? Pse ja ufshini qytetarëve raportin ju? Pse ja ufshini qytetarëve raportin? Cili është? Sepse keni mbushur me mashtrime, të dashur qytetarë. E kanë mbushur fund e krye me mashtrime. Nuk guxojnë të dalin zot raportit. Skandal! Nuk arrini gjerë këtu. Keni detyrim ndaj qytetarëve. Të dalë këtu, të lexohet raporti, me qenë se përfundoni ju lutem. Po tani, si të përfundoj unë, kur ju kërkoni të diskutohet për një raport që nuk din qytetarë se çfarë është? A e mendoni ju se çfarë kryeni këtu? A e mendoni? Si mund pranosh ti një gjë të tillë, zoti kryetar? Të flasis për integrimin, një raport të tërë dhe s'ke një fjalë, qytetarët nuk dinë ç'është thënë. Çfarë jeni ju, am thënë? Shpell mafje? Po. Dhe ju që po më këshin flatje, do të bëj një pyetje unë këtu. Si ka mundësi që ajo e quhen pallosh i gjatë dhe ai bën gjithçka për ta mbrojtur, kurse ti e quhen Skënderbeg dhe të flak. Cila është arsyeja?
Përfundoni, ju lutem. Atëre për të qenë korrekt me rregulloren për informacion dhe transparencë për të gjithë deputetët, deputetët dhe qytetarët natyrisht, neni 103 fraksion 1 i rregullores pika 3 thot pas depozitimit të raportit, kryetari i kuvendit ja dërgon menjëherë komisionit përgjegjës për shqyrtim. Komisioni organizon seancë dëgjimore për shqyrtimin e raportit dhe në përfundim harton projekt rezolutën që ja paraqet seancës plenare. Pika 4, kuvendi organizon një seancë me debat dhe në fund të saj miraton rezolutën përkatëse. Pra, raporti lexohet, diskutohet në komisione, këtu paraqitet rezoluta. Do të kemi 5 orë në dispozicion për deputetët për të diskutuar, për të mbajtur. Dikush mund të jap opinionin e vet, dikush mund të lexojë pjesë raporti nëse dëshiron. Kjo është në zgjedhjen tuaj. Ka një replik nga Zonja Spiropali? Zonja Spiropali. Sali je i pabesueshëm, sepse njëkohësisht je edhe denoncuesi më i madh, edhe garantuesi më i madh i sistemit. Kështu që kur të çlirosh sistemin, kur të çlirosh partinë, kur të çlirosh opozitën, mund të flasim këtu dhe ndoshta terma doktor do të ngjisin më shumë. Po sot për sot kontradikta e thellë të qenurit edhe denoncues, edhe garantues nuk ta jep të drejtën të flasësh dhe i jep qytetarëve të drejtën të mos të besojnë. Zonja Albana Vokshi, fjala për procedurë. Faleminderit, kryetar. Unë nuk mendoj që ka seancë më të rëndësishme se sa kjo e sotmja ku diskutohet raporti për procesin e integrimit. Është ajo busulla që 90% e qytetarëve shqiptar duan që të shkojnë sa më shpejt, sa më parë. Ndërkohë që ju keni bërë një mishmash me rendin e ditës, keni bashkuar një mocion me raportin që unë nuk e di se çfarë lidhje ka përveç faktit që çdo gjë në Shqipëri kontrollohet nga krimi, kontrollohet nga bandat, nga kartelet e drogës, kjo është e përbashkëta. Por diskutimi për raportin e integrimit duhet bërë më vete. Sikurse dhe rezoluta duhet kishte diskutim më vete. Pra pse na i keni bashkuar mocionin me raportin vjetor të integrimit? Unë këto nuk e kuptoj. 5 orët sot duhet ishin vetëm për raportin vjetor. Ajo çështja më e rëndësishme. E para, e dyta, ku është kryet negociatorja? Si mundet që neve të diskutojmë për raportin e integrimit, kur ajo që ka raportuar në komision duhet ishte sot tu dhe t'i përgjigje nëse ka se cilës pyetje të deputetëve apo shqetësime. Dhe e fundit, ku është kryeministri Edi Rama? Kur ai nuk vjen sot, sepse e ka pasur pasaportën europiane, vetëm me atë ka bërë fushat, vetëm me atë ka mashtruar, gjithë fushatën. Ku është kryeministri sot? A ka çështje më të rëndësishme se sa kjo seancë për raportin vjetor, për të parë se si Edi Rama në vend që të progresonte drejt procesit e integrimit na ka çuar shumë vite larg? Ai duhet ishte sot këtu, nuk ka asnjë agjendë më të rëndësishme për kryeministrin, për ministrat, se sa kjo seancë e sotme. Mbylleni këtë seancë, thirrni kryeministrin, bëni pak ushqim, thirrni kryeministrin dhe kryenegociatorët dhe të filloj seanca. Përndryshe, ç'a kuptimi ka kur kryeministri thot flisni keq, flisni në anglisht, le të vit na flasi shqip për dëmin e madh që i ka bërë Shqipërisë, shqiptarëve dhe procesit të integrimit.